Izraeli miraton vendimin për hapjen e rrugëve të ndihmave humanitare për rripin e Gazës. Tel Avivi do të lejoj dërgimin e përkohshëm të ndihmave përmes portit të Ashdod dhe vendkalimit në Erez. Qeveria e Izraelit thekson se hapja rrugëve për ndihmat humanitare bëhet me qëllim për të shmangur një rritje të krizës surisë, si dhe për të siguruar vazhdimin e luftimeve kundër Hamasit. Shtetet e Bashkuara e kanë mirëpritur këtë vendim të qeverisë së Tel Avivit dhe bëjnë thirrje për mbrojtje të civileve. Lëvizja e shtetit hebre vjen si pasojë telefonatës kërcënuese të presidentit të SBA-s Joe Biden ndaj liderit izraelit Benjamin Netanyahu. Biden i ka dhënë kryeministrit izraelit një ultimatum: mbroni civilet në Gaza, në të kundërtën Washingtoni do të ndaloj dhënjën e ndihmave për Izraelin. Sulmet ndaj punojësve humanitar në Gaza dhe situata e përgjithshme humanitare janë të papranueshme. Izraeli duhet të shpallë dhe zbatojë një sër hapash specifik, konkret dhe të matshëm për të trajtuar dëmtimin e civilëve, vuajtjet humanitare dhe sigurinë e punojësve të organizatave humanitare. Shtëpia e Bardhë nuk përcaktoi saktësisht se çfarë hapash donte që Netanyahu të ndërmerrte, por analistët theksojnë se kërcënimi nën kuptuar i Biden ka të bëjë me ngadalësimin e transfertave të armëve të SBA-s në Izrael ose zbutje mbështetjes së SBA-s në OKB. Në bisedën telefonike, Netanyahu pranoi se forcet e mbrojtjes së Izraelit ishin fajtori për vdekjen e 7 punonjësve të organizatave humanitare dhe siguroi Biden se qeveria izraelite kishte në plan të shpallte masa për të mos u përsëritur një gabim i tillë.